si shumë hira tjera ju bëjmë thirrje që edhe pak të na ndihmojmë, që ta mbyllim këtë rast edhe t'i dëshirojmë, të lutemi për profesorin, t'i dëshirojmë shumë sa më shpejt, a e ka një seri tragjike. Po, edhe për të desha të pyes nëse mund të shpak për opinionin. Dy vëllezër dhe babani e kanë vrarë para syve në luftë në prill të vitit 1999 nga forca serbe dhe ende asaj dite janë zhdukur. Bëhet fjalë për 210 mijëra. Celat, i duhet profesor për shërim. Kosta e shërimit është 35 mijëra në muaj, domethënë do të qëndrojë 6 muaj atje. A gëmë përshëndetje. Përshëndetje. E dim se tash e diso det jeni në sheshin e Ferizaj për grumbullimin e të hullave për shërimin e profesori Suleman Zeka. Na trego deri më tani sot të hulla e mbledhur. Po në fakt na jemi të gjithë disa det këtu, kemi vendosë që ta përkëron profesori cili vuan nga leukemia akute, ashtu kanë konstatuar mjekë në Turqi, a që disa det është duke të ratuar atje, është duke përmisuar dëkë shumë mirë, në këzën fakti që a e dita ditës për merë vetën, është sensibilizim mjafti madhë në qytet, në organizim jashtë zakon që mi gjithë atyre që e duan profesorit, duan të shohin ashtu si që ka qenë, në zonësit qytetarë dhe gjithë ata që para përkrojnë, në numëri madhë i bizneseve, i kafeterive, që le duat i falendrej pa fundësisht për ndimin që përjopi, ne jemi ofër për ta rritur shumën, do t'jemi edhe pa kur nesër në qytet për ta mbyllur këtë aksion, bëhet fjalë për 210 mijëra, celat, i duhet profesor për shërim. Kosta e shërimit është 35 mijëra në muaj, do më thonë të qëndroj 6 muaj atje, ashtu e kam para por mjekët, ne po mendojmë të arrim shumë sa ma por, besoj që nuk do t'jemi gjatë. Krej për fund edhe njëherë një thirrje për gjithë qytetarët e Ferizajt dhe jo vetëm të Ferizajt, edhe pak ajo shumë që kam bejtur ta plotësojmë, sa më shpejt. Po, si shumë hira tjera, ju bujmë thirrje që edhe pak të ndihmojmë, që ta mbyllim këtë rast edhe t'i dëshirojmë, të lutemi për profesorin, t'i dëshirojmë shumë sa më shpejt, a e ka një seri tragjike. Po, edhe për të desha të pyes nëse mund të shpak për opinionin. Dy vëllezër dhe babani e kanë vrarë para syve në luftë në prill të vitit 1999 nga forca serbe dhe ende asaj dite janë zhdukur. Sikundër nuk kemi mjaftuar ky fakt e ka një tash smundje e tij, është një profesor i respektuar, një njeri që gjithë qyteti e don, një njeri që është lutet e secilit dhe secili ndihmon asa mund të bërtë. Por ky fakt na bën shumë krenar, sepse na bën edhe punën shumë më të lehtë për të kërkuar para për profesorin e ne vetëm lutemi për të. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Me shtë emisionin 05 edhe një herë krej për fond një thirje që të sa më shpejt të mbledhim të hollat për profesorin Suleman Zeka.